Portela, já falando que o Antipim, que é o Corleão Ambassador, está abrindo o chip. Ne do të kemi një mix që do të regjira si një kampus, që piramida është vetëm qëndra e kampusit. Do t'jen 18 sala brënda, pra do t'i qëmë një klasën, klasa për IT-në dhe për robotikën dhe për dizajnin. Do t'po do të përdojnë edhe gjithë pjesën jashtë, se 14 klasa do jenë në natyrë. Pra do jenë dhoma elegante për kurset që do zhvillohen në gjithë hapsirën e lulirës. Që do jetë një ndërveprim i disë hapsirës gjithbruar jashtë e me dritë, dhe hapsirës brënda, e cila gjithashtu do ndahet në tre pjesë. Një pjesë do jetë ekskluzive për tumon dhe për klasat që do të ofrohen brënda. Një pjesë tjetër do tjetë një ekosistem biznesesh dhe si përmarrjes të IT-s, ku shumë prej start-upeve ose mund të bëjnë praktikën do vazhdojnë tek, ose mund të bëjnë praktikën ose mund të testojnë produkte, dhe shumë nga kompanitë e teknologjisë kanë shprehur interes. Kurse një e treta do tjetë do t'jepet me qëra për biznesën gjashme, për të siguruar të ardhura me cilat ne mund financojnë bursat dhe sigurisht mirëmbajtjen e një ndërtese që ka nevoj për mirëmbajtje dhe të qëtë më nevoj për shpenzime. Që kjo do t'jetë mënyra se si do jenë darë të treja. Ne mund të vizitojnë për momentin vetëm pjesën qëndrore. Ka pasur një tentativë të dështuar për pare disa vitesh për të improvizuar një teatr kombëtar, dhe po të shikoni këtu jemi nën skena është atje poshtë, kështu që faza e parë këto muaj deri në pranverë ne do të jemi vetëm për çmontimin e Frankensteinit që kemi gjetur këtu brenda. Momenti që ikën Frankensteini dhe ne i rikthehemi skeletit original, aty pastaj do të fillojmë me investime. Ajo që është risi është që ne do të riciklojmë të gjithë materialin këtu, pra të gjithë pllakat që kanë ikur nga piramida do të përdoren, do të thërmohen, do të riprodhohen si beton dhe pastaj do të vishen shkallare, do të ketë belvedere lartë, aty ku ka qenë Oculus, dhe do të mundohemi të përdorim sa më shumë material të riciklueshëm. Kjo është pak a shumë situata, ku thash, pllaka do të riciklohen gjitha për të bërë veshin e fasadës. Këtu do të kemi tre hapje, pra ndërtesa do të jetë edhe e penetrueshme nga gjitha drejtimet, pra nga çdo drejtim që do vinë fëmijët, mund të hynë në ndërtesë. Këto janë hapje me xham dhe me një rotacion horizontal, kështu që në bazë të motit edhe të kushteve atmosferike, ndërtesa mund të jetë totalisht e hapur, pjesërisht e hapur ose e mbyllur në ditët e shkurtra të dimrit. Klasat janë të kësaj natyre, me xhama të ndenjë me ndriçim, dhe siç e thash, 14 janë brenda, 4 janë në trup të ndërtesës, ndërkohë që për gjithë ata që e kanë pas si fëmijëria ime rëshqitjen edhe ditjen e dashur, kjo tani do të bëhet në një mënyrë shumë më të sigurt, me shkallë dhe me disa hapësira pushimi në mjetë shkallëve dhe këtu të gjithë ajo belvederja në Oculus. Plani është përpunime 2 vjetë, pra të marrëm në 2023, me gjitha të unë besoj që si çdo projekt dhe të impact në të tëjtë. Kemi një mini